Me banorët e shoshit e zhvilloi takimin e radhës kandidati i koalicionit Bashk Fitojm Bars Spahia, i cili mori mbështetjen e tyre për 14 majin. Në fjalën e tij, Spahia theksoi rëndësinë etike që ka ndërtimi i rrugës së Dugagjinit, për të cilën foli mbi përpjekjet që ka bërë Bashkia Shkodër dhe indiferentizmin që ka marrë si përgjigje nga qeveria Rama. Ai listoi dhe problematikat me certifikatat e pronësisë që pengojnë investimin dhe zhvillimin e pronës. Ne, kur tham ne, i referohem qeverisës Partisë Demokratike deri në 2013, kena përgatit në mënyrë të detajume, janë gjetë financimet dhe janë bërë edhe prokurimi i ati projekti, dhe në shtator të 2013, pra me njëherë mas zjedheve që i fitoj kjo majoranë si sa të rritërbenë, ai projekt u stopu, u anullu dhe fondet shkunen në Korçë. Deklaratat e kryeministrit Rama ose votën ose nuk ka investime, Spahia i cilësoi tentativa për të gjunjëzuar Shkodrën, por që nuk ka për t'ja dalë dhe përgjigja i vjen në 14 maj. Sot synojnë me e gjunjëzu Shkodrën, Dugagjinit, në përmjet ati modelit o mjet votën, o për nërshë ti mëllu të mëllu dhe robinetin, e nuk vjen asë dhe një investim, sepse ashtë e pa falqë. Spahia foli për nisma që ka ndërmarë për të sjellë investime në Shkodër pas blokadës qeveritare. Kena në ba punën tonë maksimalisht për me gjithë mënyra tjera, rrugë tjera alternative, për me kanë një farë mënyrë të pa mbarën prej dasha mirësis apo dasha ketsis të qeverisjes qëndrore dhe kena ba hapa jërë zakonisht të rëndësishëm. Kena vu burë themelit të cilët në krejt pa kohë të fillojnë me dhanë rezultatet dhe frutet e vetë. Edhe banorët e shoshit përmendën sjelljen diskriminuese që qeveria Rama ka patur me Shkodrën. Na kanë marrë gjykuat, ne kanë xhoni rreth tjetër, drejtori i arsimit na ka xhoni qytet tjetër, na do të thonë na kanë marrë gjykuat, na kanë marrë tani, na kanë përzekutuar maksimum. Kam investuar me katunin e palevet, e këtë e di në kushin e tu, në vitin 2020-2021, 10 milion lek të reja, me migranta, me lekdirëshet, tje i kena orat, kena marrë kundur. Edhe ajo rrugë, si që fëndet, anë nuk e në me fëndë, a shumë vështirë më ba rrugë e ekzistu se si nësët, e shumë vështirë që dhe ju kur delin fushat, kini me ka shumë vështirë kur dhe në të më vëduhet. Zhvillimi infrastrukturës në shërbim të turizmit, mbështetje për sektorin e bujësisë dhe promovimin e vlerave që ka krahina Dugagjinit, janë disa prej pikave të programit të kandidatit Spahia.